Përshëndetje dhe faleminderit për praninë tuaj sot në këtë konferencë. Jam sot këtu për t'ju informuar ju dhe nëpërmjet jush opinionin publik lidhur me veprimet e shpejta, intensive dhe profesionale hetimore të kryera nga specialistët e seksionit për hetimin e krimeve ndaj personit, si dhe specialistët e krimeve të Komisariatit të Policisë Sarandë, nën drejtimin e Prokurorisë së Rrethit Gjyqësor Sarandë, me qëllim zbardhjen e tërësisë dhe rrethanave të ngjarjes së ndodhur në orën 21:30 të ditës së djeshme, datë 7.5.2026. Ngjarja ka ndodhur në kryqëzimin e fshatit Gjashtë, në ambientet e lokalit në pronësi të shtetasit RI, ku mbeti i vrarë me armë zjarri shtetasi RI, 66 vjeç, si dhe u plagos shtetasi KV. Si rezultat i veprimeve hetimore, u bë i mundur identifikimi i autorit të dyshuar të vrasjes, si dhe zbardhja e dinamikës së ngjarjes. Gjithashtu, vetëm pak momente më parë, është bërë e mundur shoqërimi i shtetasit të plagosur KV, i cili aktualisht po merr ndihmën mjekësore dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Në vijim, ky shtetas do t'i nënshtrohet procedurave penale. Nga hetimet rezultoi se mbrëmjen e djeshme, shtetasit LT, IC, EM, KV, MA dhe ESH kanë shkuar në lokalin e viktimës dhe janë drejtuar te tavolina ku ndodheshin shtetasit TM, i shoqëruar nga viktima dhe persona të tjerë të pranishëm, duke filluar menjëherë konfliktin me sende të forta. Gjatë konfliktit të dhunshëm, rezulton se viktima RI ka marrë një armë zjarri automatik dhe ka qëlluar në drejtim të shtetasve të përfshirë në konflikt. Në vijim të ngjarjes, dyshohet se shtetasi LT ka qëlluar me armë zjarri pistoletë në drejtim të shtetasit RI, i cili për pasojë ka humbur jetën në vendngjarje. Gjithashtu, gjatë shkëmbimit të zjarrit ka mbetur i plagosur në këmbë dhe shtetasi KV. Pas ngjarjes, të gjithë shtetasit e përfshirë në konflikt janë larguar nga vendi i ngjarjes. Ndërkohë, dyshohet se vëllai i viktimës, shtetasi HI, ka larguar nga vendngjarja dhe fshehur armën e zjarrit automatik së bashku me një krehër me 20 fishekë, të cilët më pas u gjetën nga strukturat e policisë dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Gjithashtu, u sekuestruan prova të tjera materiale, konkretisht një automjet tip Audi Q8 dhe fishekë dhe gëzhoja të kalibreve të ndryshme dhe sende të tjera që do të shërbejnë vijimit të hetimeve. Gjatë kontrolleve të mëtejshme, në fshatin Nivicë, u gjet i braktisur motomjeti, me të cilin dyshohet se është larguar nga vendngjarja autori i dyshuar, shtetasi LT. Po ashtu në lagjen Një Sarandë, u gjet dhe u bllokua një automjet tip Audi, i cili dyshohet se është përdorur nga autorët dhe personat e përfshirë në këtë ngjarje. Në përfundim të veprimeve të para hetimore, u shpallën në kërkim shtetasit LT, 37 vjeç, për vepra penale, vrasje me dashje dhe armëmbajtje pa leje. IC, 40 vjeç, EM, 19 vjeç, KV, 31 vjeç, MA, 22 vjeç, ESH, 21 vjeç, për vepra penale, kanosje dhe shkatërrim i pronës. Si dhe u procedua penalisht shtetasi HH, HI, 60 vjeç, vëllai i viktimës. Vijojnë hetimet intensive për zbardhjen e plotë të dinamikës së kësaj ngjarje, si dhe kërkimet intensive për lokalizimin dhe kapjen e personave të shpallur në kërkim. Në këtë kuadër, ftojmë qytetarët të bashkëpunojnë me policinë për të dhënë çdo informacion të mundshëm që do të na çojë në kapjen e personave të shpallur në kërkim, si dhe për parandalimin e çdo veprimi të paligjshëm. Policia e Qarkut Vlorë mbetet maksimalisht e angazhuar në luftën kundër kriminalitetit dhe garantimin e rendit dhe sigurisë në qark për qytetarët, turistët dhe vizitorët. Ju faleminderit. Motivet e ngjarjes janë hetuar? Motivet e ngjarjes janë duke u hetuar aktualisht. Dyshohet se konflikti ka qenë me shtetasin TM dhe pronari i lokalit nuk është përfshirë direkt në këtë konflikt, por më pas nga degradimi i konfliktit dhe përdorimi i armës së zjarrit ka mbetur i vrarë pronari i lokalit. Gjithsesi, hetimet do përcaktojnë motivet e sakta dhe të vërteta të kësaj ngjarje. Dyshohet se autorët mund të kenë kaluar kufirin? Jemi duke analizuar çdo informacion, jemi duke ndjekur disa pista të hetimit, aktualisht personat janë shpallur dhe në kërkim dhe në momentin që do ketë diçka konkret në këtë drejtim, do bashkëpunohet dhe me autoritetet homologe të shteteve të fqinje. Drejtor, cilat janë pistat që po heton policia? Tha disa pista, cilat janë pistat që po heton? Konflikti midis disa personave, konflikte të cilat për momentin nuk mund të japim një sqarim të plotë, por që në vijim pas.